Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri në lëndën e historisë për klasën e 7 me mua Afrim Gashin. Nga tema Skënderbeu dhe epoka e tij, kemi një sinë mësimore. Lufta e gjergj kastriotit Skënderbeut kundër osmanëve. Rezultatet e të nxënit në lëndë. Dallën betejat kryesore të luftës mbrojtëse kundër pushtimit osman dhe prezenton argumente për jehonën e luftës së Skënderbeut në Evropë dhe me gjerë. Konflikti me Venedikun. Fitoret e para të Skënderbeut u pritën me simpati nga disa vende evropiane, por në anën tjetër ngjallën shqetësimin e Venedikut. Venediku zotronte shumicën e qyteteve të rëndësishme arbrore në atë kohë. Kështo, forcimi i princerve arbror mund t'ja adopsonte pozitat në këto qytete. Kjo e friksonte shumë Venedikun dhe e shtyri të vepronte kundër Skënderbeut. Në vitin 1447, gjatë kohës kur Skënderbeu ishte në konflikt me Osmanët, Venediku mori kështjelen e Dejes, afër qytetit të Shkodrës. Venediku u përpaq të shkaktoj përçarje edhe të beslidhja arbrore, por Skënderbeu reagoj me njëherë. Pas konsultimeve me kuvendin e beslidhjes arbrore, i sulmoj Venedikasit. Ai u përpaq të arrimerte kështjelen e Dejes, mirë po shumë shpejt u ndodh mes dy zjarëve. Sultan Murati i dytë, siç duket, i nxitur edhe nga Venedikasit, në qershor të vitit 1448, rrethoi kështjelen e Svetigradit. Skënderbeu u detyrua që me një pjesë të ushtrisë t'i shkoj në ndihmë qytetit të rrethuar. Por, osmanët i prenë ujësillësin, kalas dhe ajo u dorëzua. Osmanët fituan, por ata nuk vazhduan sulmet me tutje, kundër arbërve, sepse nga veriu filloi dëpërtimi i ushtrisë hungareze nga jugu duke sulmuar osmanët. Në ndërkohë, edhe Skënderbeu arriti marrëveshje me Venedikun. Ai hoqi dorë nga qyteti i Dejes, kurse Venediku u zotua të ofronte një pagesë vjetore dhe një varg privilegjesh të tjera. Në vjeshtë të ati viti, pra 1448, Janush Hunjadi përgaditej të sulmonte zotrimet osmane. Skënderbeu kishte bërë një marrëveshje me Hunjadin për t'i shkuar në ndihmë. Megjithatë, në rrugë e sipër, ai u pengua nga despoti serb Gjergj Brankovici. Si rrjedhoi e kësaj, Hunjadi psoi disfat të rënd në fushën e Kosovës. Rrethimi i parë i krujës nga osmanët, 1450. Sulmet ushtarake të arbërve dhe përpjekja e Skënderbeut për të bashkuar me fushatën anti-osmane të Hunjadit e egërsuan shumë sultanin. Në pranverë të vitit 1450, ai grumbulloi një ushtri të madhe prej 100.000 ushtarësh dhe u drejtua kastrojet arbrore. Në ekspeditën e Sultan Muratit të dytë, ishte edhe i biri ti, Mehmeti, sultani i ardhshëm. Ushtria osmane, gjatë të përtimeve për në kruj, bëri shkatrime të mëdha. Me këto, ajo synonte të vështirësonte rezistencën e arbërve ndaj tyre. Kemi një foto e cila pasqyron betejën në rrethimin e parë të krujës, pra luftën në mes të Skënderbeut
dhe ushtrisë arbërore në njërën anë dhe të ushtrisë osmane në anën tjetër. Pran kalas, osmanët derdhen topat të mdha me të cilat goditën në rënd muret e saj. Gjatë sëlmeve osmane, Skënderbeu përdori një taktik të veçantë. Në njërën pjesë të ushtrisë, ai qëndron jashtë mureve të kalas, ndërsa pjesa tjetër e udhëhequr nga konti uran rezistante brenda në kala. Kjo strategji e Skënderbeut dëmtonte kundërshtarin. Ushtrit osmane e kishin të vështirë ta mbanin të rrethuar gjatë kështjellën e krujës. Rrethimi disa mujor, korrektetor dhe sulmet e vazhdueshme ishin të pasuksesshme. Sultan Murat i dytë u detyrua të kthehej kok ulur në Edreni, duke lënë pas mira ushtar të vrarë. Mbrojtja heroike e krujës, pati e hun të gjërë, si brenda vendit, ashtu edhe në mbar Evropën. Arbria po bëhej një qendër e rëndësishme anti-osmane. Tani, në të llogarisnin edhe shtetet e rëndësishme evropiane. Luftimet e tjera arbërore osmane në vitet 1452-1466. Pas vdekjes së Sultan Muratit të dytë, në krye të perandorisë osmane, erdhi Sultan Mehmeti i dytë, 1451-1489. Ai ishte njëri ambicioz dhe me një uri të gjera. Mehmeti i dytë e njifte Skënderbeun që nga koha kur së bashku ishin në oborrin e Muratit të dytë. Sapo e mori pushtetin në duar, ai u përpaq ta nënshtronte Skënderbeun. Kështu, nga viti 1452, dërgoj disa ekspedita ushtarake në Arbri, por pa sukses. Qyteti i Beratit ishte ende në nësundimin osman. Kalaja e Beratit ishte e fortifikuar mirë. Ajo kishte një pozitë strategjike dhe shumë të rëndësishme. Kështu, Skënderbeu vendosi ta fosë nën sundimin e ti. Në vitin 1455, Skënderbeu vendosi ushtrinë e vetë për rrëth kalas. Berati ishte pëthuese paradorzimit. Por nga pakujdesia e muzak topis, komandant arbror, që kishte rrethuar kalan situata ndryshaj. Një ushtri e madhe osmane dëpërtoj pefasesht dhe u shkaktoj humbje arbërve. Kjo humbje ishte i vetmi dështim i Skënderbeut për 25 vjetë sa qëndroj në krye të arbërve. Por, kjo shkaktoj tronditje dhe lekundje të disa pres arbror. Kështo, Mojsi Golemi dhe Hamza Kastrioti kaluan në anën e osmanëve. Sultani i vuri ata në krye të ushtrive osmane kundër Arbris. Kësaj here, Skënderbeu kishte të bënte me njerëz që janë njihnin mirë taktiken. Me gjithat, ai me mjeshtri arriti të thynte të dy ushtrit. Me 1456, në fushën e Oranikut, arriti ta shpartalloj ushtrinë osmane të udhëhequr nga Mojsi Golemi. Pas kësaj, Mojsiu u pendua dhe Skënderbeu e fali. Kurse, me 1457, Skënderbeu theu ushtrinë tjetër osmane të udhëhequr nga Homs Kastrioti e Isa Bej e Vrenozi. Ata i sulmej në befasi në fushën e ujit të bardh dhe i shkatraj.
Hamza Kastrioti u zurab dhe u dërgua në internim. Me gjithë këto humbje, perandoria osmane nuk pëshoj se sulmuari tokat arbrore, por arbrit arritën me sukses të përballonin ekspeditat osmane deri në vitin 1466. Rrethimi i dytë dhe i tretë i krujes. Në qershor të vitit 1466, Sultan Mehmeti i dytë mobilizoi një ushtri prej 150.000 vetash dhe ju drejtua krujes. Ishte kë rrethimi i dytë i krujes. Skënderbeu edhe kësaj here përdori taktikën e njëjtë. Forcat i ndau në dy pjesë. Një pjesë la të qëndron të branda në kala, ajo u theqej nga ta në shtopia. Me pjesën tjetër qëndroj vetë jashtë mureve të kalas. Pas përpjekjeve disa mujore të pasukseshme, Mehmeti i dytë u largua nga arbria. Nën muret e kalas, la një pjesë të ushtrisë të udhëhequr nga Ballaban Pasha. Rrëthimi vazhdante. Skënderbeu shfrytëzoi këtë situatë për të udhëtuar në Itali. Atje, kërkoj ndihmë nga popa dhe vendet e tjera italiane. Gjendja ekonomike në Arbri ishte rënduar tej mase. Luftrat e vazhdueshme të ashpra e shkatruan ekonominë e vendit. Nevojat për ushqim dhe gjërat e tjera ishin shumë të mëdha. Ndihmat e shteteve italiane nuk ishin as të mëdha. Megjithatë, Skënderbeu mori një mbështetje morale. Pas kësaj, Skënderbeu u kthye në Adrej. Ai arriti të bëj edhe njëherë mobilizimin e brendshëm. Në prill të vitit 1467, arriti të imposhtë forcat osmane që e kishin rrethuar kështjellën. Gëzimi i fitores u përhap anë mbon vendit. Kjo u prit me kënaqësi edhe në vendet mike përëndimore. Fitoria e arbërve vetëm sa e gërsoj më shumë Sultan Mehmetin e dytë. Pas disa muajsh, ai organizoj një ekspedit tjetër të madhe. Kështo, shpresante se me rrëthimin e tretë do ta thyen të krujen dhe Skënderbeun. Por, edhe kësaj here, Mehmeti i dytë u detyrua të kthehej duarthat. Pas kësaj, Skënderbeu nuk mundi të merë pjesë në betejë tjera. Ai i smur nga ethët, mbeti i shtrirë në shtratë. Me 17 janar të vitit 1768, i mbuluar me lavdi të përjetshme mbylli sytë dhe vdesh në lesh. U varras po atë në katedralën e Shënkollit. Vdekja e tij ishte një humbje e madhe për të gjithë, si për popullin arbror, ashtu edhe për rajonin dhe perëndimin. Në këtë foto është të ilustruar kur Skënderbeu ishte i smur dhe i shtrirë në shtratë, dhe porosin që ja u la prinzërve tjirë arbror. Detyrë shtëpije. 1. Çfar dini për betejat e Skënderbeut? 2. Pse ishte humbje e madhe për arbrit vdekja e Skënderbeut? Zënës të dashur, detyrat e bëra i dërgoni në mënyrë elektronike të mësimdhënësi juaj. Kaq ishte për këtë njësi mësimore, miru takofshim në njësinë e radhës.